Prokuroria e Dursit ka njësur zyrtarisht hetimin për prokurorët të cilët kanë përfaqësuar akuzën në gjukantën e shkallës e parë kundër të arestuarit në zarë se itaj. Bojët fjallë për dy prokurorët e krimeve të rënda, Vladimir Mara dhe Dritan Prenqi, të cilët si pas verifikimeve që kreu Drejtoria e Inspektimit në Prokurorinë e Përgjithshme, ka rezultuar se nuk kanë njoftuar Prokurorinë e Përgjithshme, por edhe nuk kanë pasur një komunikim me Prokurorinë e Tiranës, e cila kishtë në shqyrtim qështjen për ekstradimin në Italitën në Zarë Sejitit. Ta shmëhetimi ka njësur edhe në prokurorin e dursit ku ka mbëritur baza materiale e cila po shqyrtohet për të verifikuar pasaktësit apo shkeljet e personave të si përpërmondur që i dhanë mundësin e ekstradimit të Sejitaj. Hetimi i kësaj qështje i është deleguar njësis tax force në prokurorin e rethit durës, e cila drejtohet nga Edmond Kaloshi dhe ka në përbërje 5 prokurorë. Burime nga organi e akuzës thanë se pohetohet me imtësi për objektivitetin e trajtimit të kësaj dosje e përpunuar nga prokurorët e krimeve të rënda. Sa ka që mësojt se pasi prokurorët e njësis tax force të ngarkuar me hetimin dhe verifikimin e dosjes, të njihen me përmbajtje në materialit, do të marri në pyetje edhe prokurorët e vënë ndjekje disiplinore. Nezar Seiti, i njohër ndryshe si financieri i grupit Habilaj për trafiku në drogës Shqipëri-Itali, u ekstradua para 7 ditësh në Itali. Nga jetimet, Nezar Seiti bënd të shpërndarjen e parave me santarve të bandës, para këto të fituara nga trafiku i kanabisit.